Regul ministr besoj që deputet të Problemi është që ju jeni mësuar të lexoni, dhe i lexoni shumë bukur, keni avancuar në lexim, në atë që po ja ushtruan kabineti juaj. Gjithçka që unë fola, prej fjalës së pare deri tek e fundit, nuk ka as pak të bëjë me asgjë tjetër jashtë asaj për çka ju jeni ftuar në komision të flisni. Ju pyeta për administratën publike, për ligjin për pagat, për rekrutimin e stafit civil, gjërat të tilla që ndërlidhen me administratën publike që është në domenin tuaj si ministri. Tash ju edhe mund të zgjidhni të mos përgjigjeni sepse ndodh që nuk i keni të shkruara përgjigjet dhe nuk keni se si të lexoni, është zgjedhje juaj. Por as edhe një koment, as edhe një pyetje që unë e bëra gjatë fjalës time, nuk është jashtë asaj për çka ju jeni ftuar në komision. Prandaj, këtu është çështja. Edhe raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, edhe ai IBS direkt ndërlidhet me çështjen e administratës publike. Juve mund të mos ju pëlqejnë këto konstatime. Por këto janë, këto qëndrojnë, edhe kështu atë pjesën, duket atë pjesën, duket atë pjesën e propagandës e politike, e lexohet edhe ju. Unë i përgatis paraprakisht, përgatis për studime të ndryshme, e shasë si që ndronë situata, shtu që gjithë që është të bëra ka të bëj me ministrinë, zotri Veliu. Pra nda i mos e devjoni atë këtë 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 Jo, jo, nuk jedi, jashtë temës i, jashtë temës, se ta kam vonë detyrën, e lezoti. Më që pak, më falë, kryetar, s'pari, si minister, e ki për obligime raportu para këti komisioni, dhe jo më arë mi komentu kush në i shkru neve fjalimet nëse në i shkru nëse nuk në i shkru. Pra ndaj përmbaju, zotri minister, dhe ti përmbaju, edhe ti përmbaju, të njëjtën gjë, të njëjtën gjë e tha e ti, të njëjtën gjë e tha e ti. Se ti e mora afër vetës, kur unë të thashë... Të njëjtën gjë e the edhe ti, i lexon bukur ato që ti përgatisin. Jo, jo, unë i përgatis vetë, unë çdo gjë përgatis vetë. Prandaj lexoj mirë dhe flas mirë, për dalim prej teje që keni avancuar në lexim, por nuk arrini përgjigjeni në sa të keni shkruar në lexim. Ky është dallimi esencial. Çfarë do pyetje që ju e bani? Ky është dallim shumë. Do pyetje që ju e bani. Mirë fill, çush ka vazhdu dhe tash të përmbani, ne... E është e vërtet, ministrë, që e kemë në drejtu me pikat veçanta, sigurisht që mund me bëllë takimet në vazhdimësi edhe për pikat që...